1. Gjuhet më të vështira në botë, sfida e madhe e të mësuarit. 2. Mirë se vini në video. Në këtë video, do të flasim për gjuhet më të vështira në botë për t'i mësuar. 3. Shumica e njerëzve mendojnë se gjuha e tyre është e vështirë për t'u mësuar, por realiteti është ndryshe. 4. E vërteta është se disa gjuhë janë më të vështira se të tjerat. 5. Këto gjuhë kanë strukturë gramatikore komplekse, zëra të vështirë për t'u artikuluar, ose fjalë të gjata dhe të komplikuara. 6. Disa prej tyre madje kanë edhe sisteme shkrimi që janë mjaft të ndërlikuara për t'u mësuar. 7. Por cilat janë këto gjuhë? Le të nisim me listën tonë. 8. Gjuha e parë në listën tonë është gjuha kineze. 9. Kinezia është e famshme për kompleksitetin e saj, sidomos për tonet dhe sistemin e shkrimit. 10. Përfshirja e kinezës në listën tonë nuk është as pak e çuditshme. 11. Gjuha e dytë është japoneza. 12. Japoneza është e njohur për gramatikën e saj komplekse dhe sistemin e shkrimit që përfshin tre alfabete të ndryshme. 13. Gjuha e tretë është arabishtja. 14. Arabishtja ka zëra të pazakon dhe gramatik të ndërlikuar që e bëjnë atë sfiduese për të mësuar. 15. Pasuese është gjuha hungareze. 16. Hungarishtja është e njohur për konjugimet e saj të pafundme dhe strukturën e saj morfologjike. 17. Gjuha e pestë në listën tonë është finlandishtja. 18. Finlandishtja ka një numër të madh të rasteve dhe strukturën e saj të përbërë. 19. Gjuha e gjashtë që do të përmendim është gjuha e vjetër e greqishtes. 20. Greqishtja e vjetër ka një gramatikë komplekse dhe një sistem shkrimi që mund të jetë i vështirë për t'u mësuar. 21. Pasuese në listë është gjuha e sanskritisë. 22. Sanskriti është i njohur për strukturën e tij të thellë dhe gramatikën komplekse. 23. Gjuha e tetë që do të përmendim është rusishtja. 24. Rusishtja ka një gramatikë komplekse dhe një sistem shkrimi që mund të jetë i vështirë për t'u përvetësuar. 25. Gjuha nëntë është islandishtja. 26. Islandishtja është e njohur për fjalët e saj të gjata dhe strukturën e saj të përbërë të ndërlikuar. 27. Gjuha e 10 në listën tonë është Korea. 28. Korea është e njohur për gramatikën e saj të ndërlikuar dhe sistemin e saj të ndryshëm të shkrimit. 29. Pasuese është gjuha hebrejnje. 30. Hebrenishtja ka gramatikë komplekse dhe një sistem shkrimi që mund të jetë i sfidueshëm për t'u mësuar. 31. Gjuha e fundit në listën tonë është gjuha e tajlandishtes. 32. Tajlandishtja është e njohur për tonet e saj dhe sistemin e saj të shkrimit që mund të jetë i vështirë për t'u mësuar. 33. Por pavarësisht nga vështirësitë, të gjithë mund të mësojnë çdo gjuhë nëse kanë vullnetin dhe përkushtimin e duhur. 34. Mësimi i këtyre gjuhëve mund të jetë i vështirë, por është gjithashtu një përvojë shumë e pasuruese. 35. Ai ju hap horizonte të reja dhe ju ofron një kuptim më të thellë të kulturave të ndryshme. 36. Prandaj, mos u friksoni nga vështirësitë. Mësoni dhe sfidoni veten tuaj. 37. Shpresojmë se keni gëzuar këtë video mbi gjuhët më të vështira në botë për t'u mësuar. 38. Na ndiqni për më shumë video interesante dhe informative në të ardhmen. 39. Faleminderit që na ndiqni dhe mbajeni veten të informuar. 40. Miru pafshim dhe mos haroni të mësoni çdo ditë diçka të re.